Në pamje të parë, është e vështirë të imagjinohet se Fethullah Gülen dhe organizata e tij mund të përbëjnë një kërcënim për Turqin, por ai e ka gjetur veten në listën më të kërkuar të Turqisë. Gulen filloi si një klerik fetar, duke hedhur themelet e një organizate që më vonë do të përhapej në mbar botën. Ai e quajti atë Hizmet, një lëvizje me nëntone fetare që i fitoi një ndjekje të fortë dhe besnike. Me këtë ndikim, Gulen përparoi drejt agjendës së tij të, ti të fshehtë, një agjent që më në fund u ekspozua. Në vitin 1976, a i hapi konviktin e ti të parë për student, që shërbente si një vend për diskutime fetare. Kjo u bë modeli për të gjitha qendrat arsimore dhe shkollat e frymëzuara nga Gulen. Këto shkolla, të njohura si feneret, kishin një qëllim të dyfisht, të siguronin të ardhurat për organizatën dhe të shërbenin si një agjenci si rekrutimi. Studentët premtues u trajnuan për rekrutim, disa prej tyre u ofruan bursa dhe pranim në universitete prestigjoze. Kishte raste të shumta të kopimit në provime dhe favoritizmit, që lejuan djeksit e zgjedhur të gulenit të vendoseshin në pozita kyçe në ushtrinë, gjyqësorin dhe institucionet e policisë. Pasi rekrutët u pozicionuan dhe fuqizuan, atyre ju kërkua që të kontribuonin për sëri për organizatën duke dhuruar dhjetë deri në 20% të pagave të tyre. Kjo praktik nuk u fizohe vetëm në Turqi. Një raport i publikuar nga Washington Post, tregoj se mësuesi turq në Ohio duhet të dorëzonin deri në 40% të pagave të tyre në një fond sekret të përdorur nga lëvizja e Gulenit. Organizata kishte një struktur hierarkike dhe funksiononte përmes qelizave të vogla sekrete. Anëtarët shpesh nuk ishin të vetëdijshëm për ekzistencën e qelizave të tjera dhe nuk kishin kontakt me askënd përveç drejtorëve të tyre. Qelizat më të rëndësishme, me anëtar në pozita të larta, ishin tepër sekrete. Shumë anëtarë, veçanërisht ata që ishin infiltruar në institucione, u këshilluan të linin praktikat fetare si falja dhe shmangja e alkoholit, vetëm për të mos u zbuluar si pjesë e organizatës. Për hir të agjendës së tyre politike, ata ishin të gatshëm të luanin me parimet e tyre fetare vetëm për të siguruar postet strategjike. Në vitin 1980, Gulen ndërtoi një rrjet shumë milionësh, duke zotëruar stacione televizive, gazeta, një bank të madhe dhe shoqatë më të madhe tregtare në Turqi. Objektivi i tij kryesor ishte të mbronte interesat e organizatës dhe të minonte kundështarët, duke ndryshuar lehtësisht aleancat e tij politike sipas qeverisë në pushtet. Kështu ndodhi edhe gjatë grushtit të shtetit të vitit 1980 dhe detyrimit të dorëheqjes së qeverisë në presionin e ushtrisë në vitin 1997. Ndërkohë, organizata e tij vazhdonte të, të fitonte terren, si në Turqi ashtu edhe ndërkombëtarisht. A i zhvilloj rjetet të forta në përëndim, veçanërish në shtete bashkuara, duke hapun bi 2.000 shkolla në mbar botën. Në fund të viteve 1990, Gulen kërkohe për planifikimin e një komploti për të rëzuar shtetin Turk, kështu që a i u aratis në shtetet e bashkuara, duke cituar probleme shëndetsore. Ishte kjo periuda ku një video private e ti u bë publike, duke zbuluar agjendën e ti. Edhepse jeton të në një kompleks në Pensilvani, në mërgim të vetim ponuar, a i vazhdoj të drejton të organizatën për dekadat të tëra, duke forcuar atë që u bëj njohur si shteti paralel në Turqi. Në zgjetet e viti 2002, ku një parti e re politike erdi në pushtet, gullen e litë vete me qeverin e re, dërsa vazhdojnë të të kryen të trati. Rjeti i ti i infiltratorve, vazhdojnë të të siguron të qasje në informacionet konfidenciale të shtetit. Antarët e organizatës bashkëpunonin për të njëlosu reputacionin e rivaleve, duke përgjuar telefonatat, duke nxjerrë informacione konfidenciale dhe duke falsifikuar prova. Një nga shembujt më të mëdhenj ishte incidenti i vitit 2007, kur dokumente të falsifikuara u përdorën për të akuzuar zyrtar të lartë të ushtrisë. Megjithse akuzat u hodhën poshtë më vonë dhe zyrtarët e pafajshëm u liruan, organizata arriti të siguronte pozita të rëndësishme për vetë anëtarët e saj. Në vitin 2010, Një përqarje gjithnjë në rritje midis partis në pushtet dhe organizatës së gulenit filloj të dalë në si përfaqe. Konfliktet e shumë të avijuan, përfshyë një sabotim të bisedimeve sekrete mes qeveris dhe PKS në Oslo, ku registrime konfidenciale unë zorën në media. Në vitin 2013, qeveria njoftoj në byllin e qendrave arsimore private në të gjithë vendin, shumica e të cilave ishin të lidhura me gulen. Kjo ishte një goditje e madhe për organizatën e ti e cila vazhdimisht kishte ushqyer rjetin e saj përmes këtyre qendrave. Më 15 korik 2016, Turqia përjetoi një përpjekje dramatike për grupin shteti, ku shumë dëshmuan se organizata e Gulenit kishte një rol të rëndësishëm. Qeveria turke e vendosi Gulen në krye të listës së saj më të kërkuar dhe kërkoi ekstradimin e tij nga Shtetet e Bashkuara. Fethullah Gulen, rivali i gjatë presidentit turk Recep Tayyip Erdogan, ka vdeku në moshën 83 vjeqare në shtetet e bashkuarat Amerikës. Gyllen, imam turk, ishte u dheqësi një levizje të fuqishme që thekson të islamin tolerant dhe arsimin. Me gjithse jeton të në mërgjim në Pensilvani, a ju akuzua nga Erdoan për organizimin e përpjekjes për grush shtetit të viti 2016. Akuz që Gyllen e mohoj. Organizata e ti, e shpalur terroriste nga shteti turk, u bëj njohur si feto. Fetula Gyllen do të mbajet mend si një klerik me ndikim, themeluës si levizjes hizmet, e cila kishte për qëllim promovimin e edukimit dhe vlerave fetare, por që gjithashtu u përfshi në polemika të mëdha politike dhe juridike. A i u shëndërua në një figur të diskutuar në Turqi. Gulen do të mbajt mend si një lider karizmatik që kryoj një rrjet ndërkomptar të shkollave dhe organizatave, por edhe si një personash që përplasi besimin fetar me ambicjet politike.